Sot ka nisur zyrtarisht punimet për koridorin jugor të gazit, si një ndër projektet gjigande energjetike në Europë, në të cilin do të përfshihet edhe gasjellësi TAP. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka qenë i pranishëm në çeljen zyrtare në Azerbajxhan, ku secili prej zyrtarëve të vendeve pjesëmarrëse vendosi në mënyrë simbolike firmën mbi tubin e parë të rrjetit të koridorit jugor të gazit. Ministri Gjiknuri theksoi se ky projekt do të përfshijë Shqipërinë në artën energjetike të Europës. Sipas tij, vendi ynë ka plotësuar të gjitha detyrimet kontraktuale ndaj gasjellësisë TAP dhe se projekti ka rëndësi thelbësore për zhvillimin ekonomik. Koridori jugor i gazit ka një gjatësi mbi 4000 km, ai përshkon 7 vende duke përfshirë shumë kompani energjetike. Koridori është i përbërë nga disa projekte të veçanta energjetike që përfaqësojnë një investim të përgjithshëm prej rreth 45 miliard dollar. Projekti koridorit jugor të gazit përfshin zgjerim të rrjetit italian të transmetimit të gazit dhe mundësi për lidhje të tjera me rrjetet e gazit në Europën juglindore, qendrore dhe perëndimore.